Mirë se keni ardhë edhe që sot e tutje ju nuk do ktheheni asnjëherë nga shkolla vetë se do vini të hani drekë këtu. Do hani drekë shumë të mirë. Dhe pastaj do boni do ripërsërisni mësimet. Dhe pastaj do shkoni nëpër shtëpi. Ato që janë larg ne do të përkushtohemi që ato me mjetin që do shkojnë ne t'ia bëjmë pagesën e rrugës. Nga ju ne kërkojmë vetëm dy gjëra. Ti keni obligim, ju I keni nga prindit, I keni nga shkolla, po edhe neve kemi të njëjtën dëshirë. E para, me prindit, me babin dhe me mamin, të jeni sa më të respektueshëm. Ne kemi atë shprehjen babai dhe nëna si dielli dhe hëna. Me babain dhe nënën asnjëri tjetër nuk e ka vlerën që kanë ato. Dhe e dyta, sa më shumë ju do mësoni, sa më shumë do studioni, aq më ditur dhe ditura do dilni, dhe aq më shumë do keni perspektivë për të ecën jetë. Kjo e ushimit, menca sociale, është thjesht një support I vogël, edhe gjithë esenca është ke studimi, ke mësimi, që ju të shkoni për para. Nëse ju nuk mësoni, nuk do e qojmë për para këtë vendin ku jetoni. Kush ka qef të bëhet mjek nga ju ose mjeke? Pa avokat ose jurist? Ke qef shumë, a? Ky futbolist, se do që Ronaldo. Futbolist. Unë për tjerë. Futbolist. Ta që ndaje, o avokat o... Pse të dyja mund të bëhen edhe shkolla edhe futbol. Futbolist, I pëlqen më tepër. Mirë se keni ardhur, tani hym. Ndjekur projekte tjera që Fondacioni Firdeus ka praktikuar, kryesisht me shkollën e Krapës, ku fëmijët pas drekës rikthehen përsëri në shkollë për një kohë rreth 45 minuta, ku një mësues që angazhohet me to do paraprgatis fëmijët për të nesërme. Kjo është një mundësi shumë e mirë, fëmijët janë qetë pas drekës, kanë plotësuar nevojat ushqimore dhe kanë energji në vazhdimësi që të vinë nesërme në sa më të përgatitur. E falenderojmë Fondacionin Firdeus, që mendoi dhe e përfshiu dhe shkollën tonë në projektet e tij, drejtuesin Elvis Naçi, gjithë bashkëpunëtorët, dhe mendoi që vërtet do jetë rezultative, dhe në funksion të realizimit të objektivave që ne kemi si shkollë. Faleminderit për gjithçka.